Pak pas shkuar ora 8 e mëngjesit të së martës, dy sulme terroriste goditën zemrën e Bashkimit Evropian, Brukselin. Dy shpërthimet u raportuan së pari në sallën e nisjeve të aeroportit të Brukselit. Fotografitë e para dolën në median sociale ku duke qarë dëmtimet e shumta brenda sallës dhe gjendja e rënde të plagosurve. Shpërthimet erdhën 4 ditë pas arrestimit në Bruksel të atentatorit kryesor të Parisit, Salah Abdeselam, i cili sipas prokurorëve belg kishte pranuar të bashkëpunonte me drejtësinë. Autoritetet konfirmuan dy shpërthime dhe paralajmëruan njerëzit të qëndrojnë larg zonës. Ky ishte vetëm fillimi i situatës së alarmit dhe panikut të plot në kryeqytetin belg. Pas kësaj nisën të dalin shifrat e para për viktima, 11 të vrarë dhe 81 të plagosur, por bilanci nuk ishte përfundimtar. Agjencitë belge të lajmeve njoftuan se ka pasur të shtëna dhe të thirrura në arabisht përpara se të ndodhnin dy shpërthimet në aeroportin e Brukselit. Ka dëshmi se shpërthimet ishin kamikaze dhe ndodhën pikërisht pranë check-init të American Airlines. Rreth orës 9:20, Belçika njoftoi rritjen e nivelit të sigurisë nga 3 në 4, që është dhe maksimumi i alarmit. Vendi ishte prejkohësh në gjendje alarmi pas vrasjeve që ndodhën në periferinë Molenbeek të Brukselit javën e kaluar, ku u arrestua dhe i dyshuari i sulmeve të Parisit, Salah Abdeselam. Në orën 9:28 të mëngjesit dolën raportimet e para për shpërthimin në Malbek, stacionin metros në Bruksel pranë institucioneve të Bashkimit Evropian. Shtypi raportoi për 10 të vdekur dhe shumë të plagosur rëndë, çka e lë të hapur bilancin e viktimave. Ndërkohë një shpërthim tjetër u raportua në stacionin Schumann. Operatori metros të Brukselit njoftoi më pas se bilanci këtyre sulmeve është 15 të vdekur dhe 55 të plagosur. Aeroporti i Brukselit u mbyll sikundër dhe shërbimi i autobusëve, tramit dhe sistemi metros, gjithçka u paralizua në kryeqytetin belg në spektrin e pak orëve. Gjendja e alarmit ka vijuar me paralajmërimin për bombë në stacionin e trenit në Antwerp, ndërsa pas raportimit të shpërthimeve u evakua dhe pallati mbretëror. Rreth orës 13:30 policia evakuoi dhe Universitetin e Brukselit, ndërsa nisi kërkimet shtëpi më shtëpi duke ndjekur të dhënat e hetimeve. Analistët thonë se nuk duhet të visi surprizë goditja në Bruksel, por sipas tyre tronditja më e madhe është se sulmet kanë qenë të suksesshme, pavarësisht gjendjes së lartë të sigurisë dhe masave të shtuara të autoriteteve për të parandaluar sulme të mundshme. Ata thonë se që nga sulmet mbi zyrat e Charlie Hebdo janarin e vitit kaluar, ku vran 12 persona, ka pasur një numër celulash terroriste të lira dhe që janë frymzuar nga jashtëquajtur i Shteti Islamik me akses në zotrimin e armëve dhe lëndëve shpërthyese. Autoritetet belge kanë qenë duke luajtur kush e kap prej asaj kohe dhe nuk kanë pasur një sistem vërtet të mirë të ndarjes së informacionit mes organeve të ndryshme përgjegjëse. Ndërkaq, autoritetet belge konfirmuan se shpërthimet në Bruksel ishin terroriste dhe mbajnë shenjën e Shtetit Islamik. Analistët thonë se ishte e pritshme që militantët godisnin në Belgjik, por nënvizojnë se sulmet ishin shumë të koordinuara dhe pse të vendosura me shpejtësi pas arrestimit të Abdeselam. Të dhënat e fundit tregojnë për një rritje të bilancit të viktimave në 134 të vdekur dhe 130 të plagosur, ndërsa policia ka dy të dyshuar për sulmet. Shteti Islamik mori përsipër sulmin duke nënvizuar shpejtësinë me të cilin organizoi goditjen. Në mesazhin e militantëve, ata kërcënojnë me sulme të tjera në Europë.